همبه یهودی سه اوسه دوتی چویم کوفیت ایزرائیلی دیری اتی کنه ای که پرمتوار زوتی ose do ta djegim tekstualisht po them. Por zotri Bajrami, zotri Bajrami, nëse flasim për alatët, vetëm do të kthehemi tek ju zotri Zeçi. Nëse flasim tek alatët, alat shumë i madhi të dyja vendeve, po na bie të jetë Amerika dhe në rast se këto dy vende sulmojnë njëra tjetrën, nga do të pozicionohej superfuqia më e madhe botërore. Pozicionimi i saj dihet. Natyrisht se interesat amerikane janë të lidhura shumë ngusht me ekzistimin e Izraelit në zemër të lindjes së mesme. A do thotë kjo se është në interes të Amerikës ta sulmoj Izraelit Turqinë? Izraelit do të thotë Amerika e fortë dhe superfuqia e vetme në botë. Çdo gjë që ndryshon në relacionet Washington-Tel Aviv do të thotë fillim i rënjes së fuqisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në botë. Okej, okay, në tjetër, zotë Kron, në anën tjetër, Turqia që nga viti 1952, kur i dërgën ushtarët e vetë, të vritën në vend të ushtarëve Amerikanë në Kore, në luftën e Koreës e njohur, e deri në këto ditë është një aliat shumë i rëndësishëm, përveç kohës kur Turqia e invadon Qiprën, kur prishën marrëdhëniet në total dhe përpasoj bashkimit sovjetik. Po, veç pak se me zotrin Zeçiri duhet kthehemi pak. Okej, e u përmend Turqia, u përmend Turqia, po. Mirë, po. Zotri Mustafa, sepse tha diçka tjetër e rëndësishme dhe në fakt që mori vëmendjen tonë dhe të Ardianit, besoj se do një të bëjë një reagim. Unë doja të pyesja për mundësinë që Izraeli ta sulmoi Turqinë direkt, nuk di për cilën pjesë dishet të ngatrosh ti. Duhet të kemi kujdes me deklarata senzacionale, mund të duken të senzacionale, mi po realiteti gjeopolitik është krejtësisht ndryshe. Nuk është Izraeli i interesum që të zgjeroj luftën me Turqinë. Nga ana tjetër, Turqia është interesuar që të ndaloj avancimin e Izraelit në Liban. Liban. Edhe është, nëse flasim për forcë ushtarake, që mundet dhe ka edhe staturën gjeopolitike, kur të thamë për staturën rëndësin gjeopolitike të cilën Turqia e lunë, me pozicionën e vetë edhe në NATO, edhe geografikisht ku është e vendosur, nuk është e interesuar Turqia që të lejoj Izraelin të avancoj në Liban. Edhe nëse mundet dikush të ndaloj Izraelin, edhe në përmes trysnisë diplomatike, por nëse vjen puna edhe në përmes prezencës ushtarake, është vetëm Turqia. A do të zhvillohet në Liban betejë turko-izraelite? Unë nuk besoj që do të ketë një konfrontim direkt mes Izraelit dhe Turqisë, mi po Turqia do të reagon në përmes NATO-s dhe në përmes mekanizmave tjerë, po, në përmes mekanizmave tjerë, sidomos me raportet të cilat i ka me Shtetet e Bashkuara, dhe Shtetet e Bashkuara që janë jashtëzakonisht të interesuara që të mbajnë raportet mira me Turqinë, mendoj se Turqia e ka të vetmin, e ka rolin kryesor në ndalimin e Izraelit përsa i përket avancimit në Liban. Gjithashtu edhe misis ushtarake të zhvillohet. Edhe një ndalesë, kjo roli i Turqisë, është diplomatik apo ushtarak? Si të zhvillohet në teren? Është edhe diplomatik edhe ushtarak, duke morë parasysh edhe Qiprën ku është aty ofër, edhe luftanijet amerikane, edhe nuk është interesuar. Nëse vjen puna mundet, kja nuk do të thotë që do të ketë shkëmbim. Mi po vesh prezenca e një kontingenti turk në Liban, sikur që është prezenca e kontingentit rus në Siri, e cila e ndalon përhapjen e konfliktit më tutje, sepse mund të vjen në konflikt direkt mes QBA-ve dhe... Oke, atja marim një vendim dhe zotriu të kaloshim e që se në këtë diskutim Zeçiri e quajti më shumë pompoz se sa real, por si është e kaloshim në fakt një mundësit të tilë që Izraelit e sulmoj direkt Turqin, ato të ketë një përbalit tjil? Përshka kome sulmu Izraelit Turqin? Po të të gjojmë dhe zotriu kaloshim, ka një vendim dhe... Nuk ka kërfar logike. Unë mendoj që nuk do të gurojt ose nuk do të
nuk do ta marr këtë hap besa Izraeli për të sulmuar Turqinë për shumë arsye.